Shpenzimet për reklamat në motorët e kërkimit të mundësuara nga inteligjenca artificiale pritet të rriten në gati $26 miliardë në SBA deri në vitin 2029. Kjo shifër parashikohet pak më shumë se $1 miliard këtë vit. Kompanitë që mbështeten në reklama tradicionale të bazuara në fjalë kyçe mund të përjetojnë rënje të ardhurave për shkak të popularitetit në rritje të inteligjencës artificiale në këtë sektor. Reklamat e mundësuara nga teknologjia inovatore ofrojnë më shumë komoditet dhe janë më tërheqëse për përdoruesit. Giganti i kërkimit si Google ka shtuar aftësitë të inteligjencës artificiale për të konkurruar më mirë me chatbotin si ChatGPT, të cilët u ofrojnë përdoruesve informacion të drejtpërdrejtë pa pasur nevojë të klikojnë në rezultate të shumta. Apple po eksploron integrimin e inteligjencës artificiale në shfletuesin e saj Safari, duke u larguar potencialisht nga partneri i gjatë me Google. Raporti vjen ndërsa shqetësimet po rriten në lidhje me përdoruesit, që po drejtohen gjithnjë më shumë chatbotëve për kërkim bisedor dhe rezultatet e kërkimit me inteligjencë artificiale mund të përmbysin modelet e biznesit të disa kompanive. Firma e arsimit online tha në muajin maj se do të pushonte nga puna rreth 248 punonjës pasi synon të ulë kostot dhe të përmirësojë operacionet. Sipas saj, studentët po përdorin mjetet e reja të komunikimit, duke përfshirë ChatGPT në vend të platformave tradicionale të teknologjisë arsimore. Shpenzimet për reklamat e mundësuara nga inteligjenca artificiale pritet të përbëjnë gati 1% të shpenzimeve totale të sektorit këtë vit dhe 13.6% deri në vitin 2029 në SBA. Sektor të tillë si shërbimet financiare, teknologjia, telekomunikacioni dhe kujdesi shëndetësor kanë nisur ta përdorin teknologjinë e re, pasi po shohin avantazhe të qarta në përmirësimin e strategjive të reklamave. Kohët e fundit, Google njoftoi zgjerimin e aftësive të mundësuara nga kjo teknologji në sektorin e madrave përmes përmirësimeve në Google Shopping.